Eli. That's Eli. Kind of awesome. A prishpun kolegët me njëmë se kur japë të nominimin me u qunë koma, është në problem, sështë, nuk dolin për i kodit, dhe se. Atëre, nëse një dakot po fillojmë, pra, sot kemi nderin të prezentojmë kandidatet për kryetar të komunave, kolegët të shumë, të gjithë, pra se cili me një aktivitet gjatë në shërbim të liris, pra proceseve për liri, për shtetë ndërtim, profesionistë gjatë, njerës të respektuam në mesin prej kuvin, komunat prej kuvin, njerës që kanë besimin e kolegve të strukturave, që kanë marrë këtë besim, pra njerës edhe të guximit, po e quaj qytetar e intelektual, edhe unë i falenderoj. Po filloj me doktor Fitim Selimin, sa do që të flasë për të, do të ishte e pa mujshë me thonë të tërën, por vërtet e kom për nderë që e kam kolegë, edhe besoj është nderë për qytetarët e Lipjanit, kandidatura e doktorit Fitim Selimi. Doktor, ju lutem të pranoni edhe kandidaturën, që me fatë. Me fatë, po vazhdoj me kolegë tjerë, kolego im këto është Faton Jakupi, e shkujtari Degës Aleansës në Dardan, familjar, si për mars, i vogën, po i suksesëm, kolegi mirë, pra ka marrë besimin e gjithë, edhe jam i bindur po ashtu një perspektivë për Dardanën, për Kamenicën, e Faton, edhe ju me fatë, një prisht e mara. Me fatë një prisht e mara. Me fatë. Kolegu këto është zotri Hajru Shkurtaj. Pra, kjo është i ri në politikë, vërtet i ri. Ka rëktu në uniform. Ka qenë i kyqër në procesit e liris në vazhdim shi. E tani këte ka përvojnë e parë politike, pas daljes nga ushtria, nga uniforma. Ka qeni këzimi madhë për mu, për kolegët e aleancës në Kaçanik, edhe për gjithë Kaçanikun. I jam shumë e njësë që e ka pranua këtë përgjësi, që të vazhdoj të shërbej Kaçanikut e qytetarëve të Kaçanikut, e sekretarë komune, pra kolonel Ajrush me fatë, e ju prisë e mara, me fatë. Dhe, jo i funit për nga rëndësia, për ndështë edhe më i riu në aleancë, është kolegu tjetër, zotri Faruk Nura, po ashtu e prorë pjesëmarrës në proceset për liri, me brigadën e Kosharës, një aktivisti heshimi çështjes kombëtare, shqiptare i proceseve, pra për liri, një njeri nga më të afër të prezidentit Rugova, pra një përkras, një mbështetës, pjesëmarrës edhe në atë sigurin familjare të institucionit prezidentit, si përmarrës i zoti, ky dhe familja e ti. Tani kandidat për kryetar të komunës Vitish nga Aleanca për Armërinë e Kosovës. Është një kandidaturë re, pra, momentet vendimtare e arme, po i uroj fatë, Faruk të uroj fatë. Edhe ju lutem të panoni edhe ju nominimin me fatë. Me fatë. Media në basë traditës, ashtu që e praktikum dhe rishot, nëse ma jebë një kaj minut për kolegët e mi, kandidat për kryetar, e pasaj edhe unë do t'jem dispozicionin e juj për këto tema apo për tjera. Po, ju lusë, e poshkojmë me doktor Fitimin, doktor urdhoni një fjalë për media që në këtu, po dhe për qytetarët e Lipjanit. Faleminderit, kryetar, për besimin, për nominimin, edhe formal tani, një e mirë në këtë angazhem, sidomos një e mirë karsi i qytetarëve të mi, sepse e kam djenjen që ate që kam arrit në thirin prej profesionisti mjekësor me e bo me duart e mija, është shumë më rëndësi, edhe do tjetë shumë e modhe
nëse arrit atë do të arrijë më vonë me duar të pajisura me cilësi pushtetare. Është shumë e rëndësishme kur njëri ka mundësi, kur ka potencial edhe shoqëror edhe institucional që krejt atë që dëshiron më vonë për qytetarët e vet edhe mundet më vonë. Këtë do të mundem më vonë natyrisht sepse kam ndjenjën e mirë edhe kam besimin te qytetarët e komunës Lipjonit që do ta kem për krajën e tyre. Faleminderit juve. Urime, doktore me fat, edhe herë urime. Kryetar faton. Faleminderit kryetar. Ju falenderoj selcilin koleg Katardome për krajën që ma ka dhënë. Jam krenar që rrugtoj me ty në kohën tonë general. Jam i rinë mosh edhe si situatë e tillë qeverisë arshme në Kamenicë, pa me qenë e qeverisën për njerë të tri kuadrëve edhe nuk do të qeverisët ma Kamenica për klanë ka për qytetarë. Faleminderit shumë. Faleminderit, kryetar, urime, faton edhe herë, me fat, fali. Kolonel Hajrush, urra, lutëm. Faleminderit, kryetar, shfrytëzoj rastin edhe një herë t'ju falenderoj ju personalisht, por edhe strukturat e aleancës për besimin që ma keni dhënë. Unë do të mundohem që besimin të arsyetoj para qytetarëve të Kaçanikut me duke ju shërby. Gjatë qeverisës time keni nderin edhe ju, po edhe gjithë qytetarët e Kaçanikut, se do të qeverisim ashtu si që meritojnë qytetarët e Kaçanikut. Edhe njëherë falenderoj edhe strukturat e aleancës, edhe të Kaçanikut, po edhe gjithë qytetarët e Kaçanikut, se kam besim shumë në qytetarët e Kaçanikut dhe do të jem shërbim qytetarëve të Kaçanikut dhe të qytetarëve të vendit. Faleminderit shumë me fat, kryetar. Kryetar Faruk, fjala e juaja, urdhoj lutem. Faleminderit kryetar, faleminderit edhe degës AKS në viti, gjithë strukturat të AKS, unë do të mundohem që t'jam shumë ofër qytetarëve të komunës vitijës, si qilit njëftun, kryetar vitija ka punu gjithë, mu një ka thonë këna vendit, por realisht e kom thonë në konferencat e me pashme, i ka munguar një leadership, i cili është i lidhur me Prishtinën, me qendrën, dhe këthen investimin e meritum në vitijë, këthen dignitetin e një qeverisës të respektum në viti, andaj unë do t'i bashkëpunoj me gjdo qytetar të komunës vitijës për të arritur sukses dhe për të pas një jetë më të mirë e veçanërisht fokusimi im do t'jetë në rinin e vitijës e cila është krejtësisht e lënën jashta proceset funksimit, jashta proceset edhe politike. Dhe do t'jem në gusht i lidhën me ato që vitija kryetare ka në ratë parë, do t'jam shumë i lidhën me bujst e komunës vitijës. Dhe këtu parateje do t'ju premtoj sepse ma produktet e vitijës nuk do t'helën në koshat e kontinirit, por ne do t'jemi ata që do t'arrim dhe do t'dim se si do t'i plaksojmë të mirat që i shfrytëzon toka jonë shumë pjellore e anamorovës vitijës. Faleminderit kryetare dhe njerë shumë. Faleminderit kryetare me fatë. Kolegë, jam në dispozicion e juj, bane ju rënin, ose më arreni. Në sanë që në dhjo në kosë, urdo? Asë në fund dhjo që gjithë me qënë kolegë të një. Qërë? Zotë Radina e Bërhoqë, në sanë që në fundit pasë në kërshumit, sa ndërpo që ju në tonë dhe pohardonit të tonë e sinin në konsultat të partushme më të gjithë për krimi në institucioneve. E në takuar me Zotin Bacolit dhe është kërkesa Zotin Bacolit, kushtë të mishë të thëmë një gjithë e madhe në qeveri, arsia pëse nuk e në imarveshë me Zotin Bacolit dhe kur mund të pritet seancën radhës në guvarnë. Tani, seancëa e fundit, nuk mrini epilog, unë e paralajmërova dhe një ditë ma herët që nuk jemi përgadit. Jemi në përpjekje që seancëa arshme, mos ta ketë epilogu në njajtë, pra po punojmë që një seancëa arshme, ose në fund që a javë, ose javën tjetër, pra mos ta ketë epilogu në njajtë. I kemi dhanë për pasi edhe besojnë në këtët, tani mo veqe shini e vreni edhe vetë, një qeverisje ma gjerë, pra ma gjithë përfshirëse, proceset janë në finale, pra këto diskutimet janë finale, unë nuk po precizoj ma shumë, po janë finale. Po, burim zarit që i televizionist të rinë, zoti Radinaj, sot komuniste dhe tyra, po kryetari për të kërës i sa Mustafa, ta që nuk preferon një qeveri gjithë përfshirëse. Dhe në këtë rafsh, tashma ata janë duke u takuat me vetë vendosin, si e komentoni edhe takimin të mjetë GAAS dhe vendosë. Titët një shumicë parlamentare për tyre, gajë? Tani është proces i qartë, njëre e ka radhen fitusi i zedeve, panë në këtë rast, nëse panë një epilog pozitiv,
kuptohet, nëse jo, po ashtu kuptohet. Pra nuk kam pse me komentu ato takime, jo diçka normal. Po çeveçet përfshirëse do të rendet. Jo veç shkojmë në radhë, nikani, gjithë përfshirëse, ndoshta gjithë nuk ka, ashtu do të thotë, no, është asnjëherë gati çka pas dejsat, po me bazë maxher, pra mos ke kuptohen. Se gjithë përfshirëse edhe kjo përpara, edhe pse kishte 2/3, ju kujtohet, na kemi qenë pjesë e qeverisjes, aleancë është në opozitë që tre mandate. Tash pundja kesh përbesh me mundësit nuk e kam ashtu me dhanë saktësime, po jemi në fund, pra është një epilog. Nesë mujë me mbajtë, edhe une nuk jam i tharë që me mbajtë Kosovën pa kufi i pengë. Që thëmë drejten nuk është zgjedhja e qeverisë, e kryetarit, se për muë çdo gjë do të zgjatë 2 javë. Nga dita që do të isha i mandatum, unë bëna 2 javë do të jepësha përgjigje Kosovës. Edhe Kosova në këtë rast nuk do të humbte asnjë orë më shumë se 2 javë. Me qenë se jemi në konstituimin e kuvendit, dhe këtu kanë në rol gjitha partitë, jo vetëm PAN-i. Për këtë arsye do të thotë unë po mbetem në hije, edhe s'ko marrë ndonjë vendim më direkt për zhbllokimin e gjendjes. Se jemi, është konstituimi i kuvendit, zgjedhja e kryetarit, edhe organeve tjera, është përgjegjësi e këtij spektri politik, pra nuk është përgjegjësi e një mandatumi për qeverinë. Ndërsa kur do të vinë të radha të qeveria, atëherë edhe s'ka pse hiç me u diskutu. I ke dy javë kohë, kryen se kryen. Edhe unë shpresoj që të vjen ajo ditë, pra mos ta vonojmë Kosovën. Bën gjashtë një numra, lirisht hajde bërë edhe kuvendin edhe qeverinë. A ju dakord me atë deklaratë, një pyetje të të nëse bënë të vonesa? Jo, s'ka gjë, s'ka gjë, plutim. Me këto vonesa, kemi pa blokatë me fondin monetarë, fundje të parave, që të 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 kryetari Veseli, kryetari Albinit për numra, po nuk është ashtu se e kem pa në të kalumen, dhe mon, ka një rend kushtetus si ndohë gjashtë dënishi, kush është i pari në rend si shkon, si kur mos tishte i pari në rend, pra du të me dhe një herë epilog me të pari në rend, e kem provu në të kalumen, kem vendim gjukatës kushtetus e tani s'po mui këthejmë brapana, s'po mui me zboat qëtoat, koha është e kushtushme, e koha e humbur është zorë me u rifitu të aquja ashtu, mirë po duhet me qenë vetëdijshëm se na pret shumë punë. Nëse formuojmë qeveri, unë po besoj që po, së shpejti, nuk presim që çdo gjë ka me shku letë, e dim që do t'jetë vështirë, që gjendja nuk është e mirë në vend, mirë po jemi të vetëdijshëm për këtë gjendje, do të mobilizohem për punë. Duhet ju thëmë edhe diçka që është më rëndësi në spektri politik në Kosovë, që të gjithë mbajnë përgjegjësi. Konstituimi i kuvendit nuk është vetëm temë e PAN-it. Do të vetëm gjetja një preteksti pse se konstituim kuvendin një emri. Ta zonë që i do qoftë ai, nuk të regon fort realizëm. Pra, nuk bon kë. Mi për këtët drejtja ka dhonë gjukata edhe kushtetuta ka prapa për këta. Pra për zhjeda nuk është. Kolegë, unë e shpesoj që do t'i humbim shumë kohë. Kosovës nuk vjen mirë që i povonohem, ka shumë. Ju bëj thirrje atyre që kanë mundësi që këto procese, sepse nuk do t'i shkojmë pa kufi, po edhe këto ta keni parasysh, nuk do të lejojmë me shkuën pa kufi gjendja e tillë në Kosovë. Ju faleminderit. Media, faleminderit shumë, kolegë, faleminderit shumë. A ju lirojnë juve media, dhe herë, atër në edhe pak, për rrimë.